Jo, pa leje në tina jo, po pa leje në tyne nuk e për të degrauta. Dhe as ata se kanë besuar që kur u keni vënë gishtin... Jo. Që ditën, ka qenë nënkryetari Luxemburgut. Si? Nënkryetari Luxemburgut. Po? I vendosë dhe ati gishtin ke nervi? Po. Ka nëjtë 4 ditë për qefër në Prishtinë. Okej. Po si ju zbuloj ju, muje? Qysh? Si ju zbuloj, them. U kanë treguar shqiptarë që kanë qenë atje në Suedi, në Luxemburg, sigurisht. Okej. Dhe ata ju ka referuar. Si e priti, dhe a i vuante nga migrena? Po. Edhe nuk e mendoj ke, duhet edhe jashtë e lëviz ke kokën që jashtë e mundën. Wow. Ju po në thoshit pak më përpara se kanë ardhur shumë të huajte ju. Unë ju pyeta dhe tha që jo vetëm shqiptarët e cilët jetojnë jashtë vendit, por nga Norvegjia, Gjermania, kryesisht nga cilat vende vinë dhe cili ka qenë personin nga vendi më i largë që ka ardhur te ju për të vizituar. Po, për Kanadë. Kanadaja. Po. Nga Kanadaja. Ka ardhur posaçërisht për të shëruar migrenën ju? Po. Po, që ta dim, sepse do njëherë duket pak edhe neve pas zakon, sigurisht kemi pikë pytje tona, ndodhë vetëm një sa 20 minutëshe. E zëm, muje, unë mund të bëj këtë? Po. E kam, mund të bëj unë këtë si gjë? Po. Për të shëruar, thua? Po, po si duhet më amësosh ti ku ta vendosë gishtin? A mund me bo ti? Po pra, po, ta bëj unë. Jo, ta shërësh. Nuk e ledzon nervin ti. Pse se ledzon? Nuk e ledzon gishtit nervin. Nuk ma ledzon gishti? Jo, këtë. Unë e kam 24 e këm provo të familje time, mos pa bërë dikush nuk mundet. E kupte. A nuk është diçka që mësohet? Pra, nuk është një lojë teknike që mësohet? Po, ti thua ta ka kaluar nënë. Ja, ka të shkuar si dhunë ti, thot a i. Si dhurat, Ja, kom dhuntin e njëjt me nëmën. A, vetëm dhuntin e njëjt me të? Dhuntin e njëjt e kom, e ka posë edhe unë e kom. Ta shpej, originës të unë, i kom provu në 24 se ka asë kusht jetër. E kuptoj. Po mje këtë për shembul, kanë qenë të interesuar kur kanë ardhur të kju për të vizituar apo për të shëruar nga migrena, ju kanë thënë që si e zbulon nëse ke lexuar më përpara, pra janë përpjekur të mësojnë pak më shumë se si mund të bëjnë edhe ata, apo të zbulojnë pak më shumë për migrenën. E kam provuar motër në përëndim, zakonisht bëhet një operacion pe këtuit, pe këtuit dhe mas qafe, për mundu me lirua në edhin, pa ta po bojnë domës e të i po mere dëra, nuk po jetë dëra palivëshme. Pra kanë provuar të bëj një lojë ndërhyrje kirurgikale për të zbuluar njërën që ju po thoni, apo jo? Po, mjë shkëntëre e në mënu me gjithë, atës gjinët, nuk kanë pasë sukses. Po ju vetë, a jeni përpjekur t'ja mësonit të tjerëve, se ndoshta? Po, një qënë herë. Po, po, po. Por nuk bëhet. Po, i dhe ditë punoj në ato me mujtë mjallon dikuj. Keno një pasardhës? Kam, unë e, kam 5 mit, po e kam pregut gjithë nuk mujnë me mri. Asë njëri nuk e dalon nga së njëtu, e ndoshta nuk i dihet një për mbesa, në vazhdim? E shola mëtër. Mund të jetë t'jo. Ju ka bërë për, ka pasur njërës të cilët kanë ardhur me dyshime që kanë të që shikop, ne nuk e besojnë, po gjithës e si kemi ardhur për të provuar që nuk ja delë. Këtë dhinë me dyshime. Gjithë me dyshime. Vesh kër i tregon t'i kush i ti, i familjarit tina që shka se mund ka bo mirë atër vjetë tjetëri. Po, me referim. Mund dhërë që kam edhe 2-3 për një familje. Ka ishë problem është migrena? Sa vjetë që e muja, sa vjetë shkove? 69. 69, do t'a vazhdosh këtë metodën e gishtave? Ola, s'besoj edhe një vitë në nëse mujë. Edhe një vitë nëse mbunë, po pse? Ke halin se nuk do të punojnë më gishtat, apo? Ja, jam gjithë. E lodhë? Ashtë punë e vështirë. Pse është e vështirë? Ti të shëronë në 20 minuta. Po, koncentrimi du t'jetë 100%, qenja ime du të vendosët të nervë. I koncentrumë plëtsisht. Po, sa e raste ke në ditë? Ke shumë raste shumë persona në ditë? Po rrjetë sociale përdorë? Përdorë rrjetë sociale muje? Po. Ku, kë përdorë mësë shumë të?
Facebook, Viber. Në Facebook, ë? Flet, komunikon aty me pacientët? Rollon. Se s'ka ko. Se me telefonin që pak mirë. Do të t'japin gishti jartë, qmimin gishti jartë. S'ka ko. Sa pacient, sa njerëz viziton në ditë trajton ditë? Gjeni, gjeni 4-5 ku duosh në Shqipëri, me migrenë ose me maramendje, e bërë një vizit edhe shenë me sy që është e vërtet. Vërtet, e? Zduam t'jemi aty kur ti pregësh me gisht. Po. Po që jo. Zduhet t'jemi aty? Apo duhet t'jemi? Po, gjithësësi. Gjithësësi. Mund t'jemi, e? Mund t'jemi kur ti pregësh ti? Po. Atëherë, do t'a planifikojmë. Muj, edhe një detaj tjetër. Në hyrët të emisionit, në diskutuam që ti... I themi autores, bëj gati operatorët. Autore, bëj gati operatorët, ti shkoj mujës ke shpia. Të fundjavë. Muj, edhe diçka të lutam. Ti kërë shkeni familjar t'jujt që janë të shmurë... Do t'a gjeja jo një. Ajo do t'a gjeja një që t'ketë... Muj, në fillim, do përpishim i ta mundësojmë, ndoshta në vazhdim. The që shëron migrenën, maramëndjen, për po ashtu dhe ke pasur mundësi të shërosh dhe njëzit që kanë pasur probleme me shtyllin kurizore. Të pakte nga ju që i komunikuar me staffing, e thënë që 216 persona i ke ngritur në këmë nga karrija me rota. Për qëfar rast të zhbëhet fjallë? Qëfar së mundjesh? Ke shëruar? Oshtë kanë... që janë bo operacion edhe kam prish nervin, dëmtojt nervi edhe jetë karut. Dhe këte u a kishëruar me masaj? Sa lek merë muja?